26 maj do të mbahet mend gjatë nga Lorikcana. Ai ishte ndër heroj të një dite historike për Lacion. Gjatë një interviste të dhënë për Call-in Interview, ish kapiteni kombëtarës Kuqezi është rikthyer të flasë për momentin kur larguan nga kryeqyteti italian. Në vitin 2015 u diagnostifikova me një sëmundje të muskujve të zemrës. Më kishte mbetë edhe një vit nga kontrata me Lacion. Vjen nga një sezon i shkëlqyer në Romë, kishte përfunduar të tretën në kampionat dhe në finalen e Kupës së Italisë. Kishe kaluar një pjesë të mirë të sezonit me Devrinë që në të mbrojtës dhe në fund zbulova këtë problemin me zemrën. E gjeta veten në një situatë krejtësisht të re, të cilën nuk e njeha më parë. Nuk doja të ndalesha sepse kisha ende një gjë që dua të arrija në karrierën time, kualifikimin me Shqipërinë në një turne të rëndësishëm. U ofruam shumë sepse kishim mbetur edhe katër ndeshje, ato të shtatorit dhe tetorit. Nëse do të isha gjetur në të njëjtën situatë një vit më vonë, në vitin 2016, do ta kisha mbyllur më një herë karrierën time, sepse kardiologët vërtet nuk donin të vazhdoja të luaja. Ata më këshilluan të ndaloja më një herë, deklaroi Cana.